Kon betonizim, pra mos e përdorni këtë fjalë. A garantoni që brenda parkut liçenit nuk do të ketë ndërtime? Brenda parkut liçenit nuk do të ketë ndërtime. Pyeta, do të ketë beton apo s'do të ketë beton ai park? Si që dhe, po që beton më po është mjaftushi më shkon më në rër po los. Sepse është e pavërtet në këtë rast. Dhe nuk parashikon betonizim, pra mos e përdorni këtë fjalë. Brenda parkut kanë bërë, nuk do të kenë ndërtime. Si çe po beton më po është mjaftuar më shkon më në rër po los.